Qito është ajo për çka na jemi tu bisedu. A ki garancë ti para qëtij panelit të burrave, se krejt burra po këmi. A ki garancë ti që e ndrron Lumir Abdixhikun edhe ka sukses tjetër kush do që? Po duhet me provu, në demokraci. Se me provu dhe si Vetëvendosje apo flet. Jo, ta më rrë, në tri po zgjedhje, unë edhe për PDK kam thonë një që po kanë desh me ndru kandidatin për kryeministër. Në shtet sidomos nuk provohen gjona, që ka unë Fatmir Limaj nuk provohet shteti, jo tjemë. Kjo është parti, jo shtet. Këtu jemi tu fol për parti. Për parti Zgjedhjet Lëvizja Vetëvendosje? Lëvizja Vetëvendosje sa herë që i ka hup zgjedhjet është ngrit. LDK-ja që tri herë pi hup zgjedhjet që aty ka met. Edhe me të njëjtin kandidat, edhe LDK-ja edhe PDK-ja kanë met që aty ku janë. Edhe para zgjedhjeve kemi kërku. Okej, Hamza veç dy parë zgjedhje ka kalu. Burim. Ne duhet me debatu edhe me nxit debat edhe me edhe ata me nxit madje me menu, jo be për njerëz, për ideve vëlla. Matoshi, më së më mirë. Unë po të kuptoj ty, po të kuptoj shumë mirë që e sheh LDK-n prej kondit tënd. Po, me hi mrena LDK-s... Pa shumë normale, secili sheh botën prej kondit.